Pas protestave të dhunshme të regjistruara të hënën në veri të Kosovës të shoqëruara me plagosin e 10 ushtarëve të NATO-s pjesë e Kforit, pjestarve të policisë e Kosovës, por edhe punojnësve dhe automjeteve të medjave, ka reaguar sërish NATO. Si përgjigje ndaj trazirave të fundit në veri, Alianca Veri Atlantike ka marrë vendimin për angazhim të forcës operacionale rezervë për Ballkanin Perëndimor, e cila ka qenë në gjendje gatishmërie për angazhim. NATO-ja e ka bërë të ditur këtë vendim përmes një postimi në Twitter. Sipas NATO-s, vendimi për shtim të numrit të forcave është marrë në mënyrë që Kfori të mund të garantojë sigurinë në përputhje me mandatin që ka. Admirali Stuart Munch, komandanti NATO-s për forcat në Napoli, i ka përgëzuar ushtarët e Kforit për reagimin e shpejtë dhe të përmbajtur, për të parandaluar trazirat dhe për të shpëtuar jetë. Dhuna duhet të ndalet dhe të gjitha palët duhet të shmangin veprimet që minojnë paqen në Kosovë, ka thënë Munch. NATO më tej thekson në postim se po monitoron nga afër situatën në Kosovë dhe do të vazhdojë të koordinohet me Kforin për të siguruar që ata të kenë të gjitha aftësitë dhe forcat që u nevojiten në mënyrë të paanshme, për të siguruar një mjedis të sigurt, si dhe lirinë e lëvizjes për të gjitha komunitetet.